Gjëja më e bukur në jetë. Gjëja më e bukur në jetë është ta dish se Allahu është me ty në vështirësi dhe rehati. Gjëja më e bukur në jetë është t'i nënshtrohesh Zotit tënd, t'i biesh në sexhde dhe t'i përlotësh sytë e tu për të dhe për hir të tij. Gjëja më e bukur në jetë është lutja e njerëzve për ty, për hajr dhe mirësi. Gjëja më e bukur në jetë është të flesh si i dëmtuar e jo si dëmtues. Gjëja më e bukur në jetë është të japësh lëmoshë për veten dhe për familjen tënde, për të varfrit dhe nevojtarët. Gjëja më e bukur në jetë është prezenca e familjes sate dhe e të dashurve të tu përreth teje. Gjëja më e bukur në jetë është që të tjerët të të duan dhe të të respektojnë. Gjëja më e bukur në jetë është burri i ndershëm, gruaja e ndershme, të cilin e do apo të do, të ndihmon apo e ndihmon në fenë dhe dynjanë tënde apo të saj. Gjëja më e bukur në jetë është fëmija, i cili të thotë babai im apo nëna ime. Gjëja më e bukur në jetë është kur të realizosh ëndrrat dhe ambiciet e tua.